kanë pasuruar problemet e shumta me të cilat përballen çdo ditë duke aktruar, ku protagonist kryesor të kësaj shfaqjeje kanë qenë mungesa e arsimit, strehimit, vështirësitë ekonomike dhe natyrisht fenomeni diskriminimit. Kjo është forma më origjinale duke ruajtur fort edhe traditën e tyre, që komuniteti rom në Elbasan ka protestuar në mbrojtje të drejtave të tyre. Për arsye të arsimimit edhe punësim nuk gjem, por ne jemi njerëz, ne duam të jetojmë, sepse jemi pa arsimim, po edhe për neve shteti duhet të gjejë një punë. Se edhe punë edhe pa arsimim ka, ne nuk do na lej shteti që neve të vdesim, edhe ne jemi njerëz, duam të jetojmë, rrisim fëmijë, kemi shtëpi. Edhe ne tash duam një çik punë për shkak të këtë të bazojmë edhe neve kështu. Që në kuën verit. Këtë punë kemi neve, s'kemi punë tjetër. Edhe ne po shpresim tani që të na hapin nga një punë, do indiqan që të punojmë edhe ne vetëm një kohë re bukë. Në ditën ndërkombëtare të romëve në Elbasan, u organizua aktiviteti si nga Lëvizja Egjiptiano-Rome, por edhe nga shoqata zëri i romëve. Tradita, kultura dhe zakonet ruhen me fanatizëm nga ky komunitet, duke trashëguar edhe tek fëmijët e tyre. Aktivitetet në kuadër të kësaj dite janë zhvilluar edhe në qytetin e Beratit.